Unë mendoj që unë me Brikin në shumë Menime Menime nuk përputhen. Se kuptoj, do të thonë babën se okej, e kuptoj çfarë thotë ajo që më kaloi baba, bla bla, ku di unë. Babën dhe vllajin unë ja respektoj në mënyra të tjera. Edhe kur ti ja respekton në mënyra të tjera dhe ti ja dëshmon familjes së tij se ça njeriu je, dhe sa bën ti për djalin e tyre, nuk ka nevojë njeri me gjyku ty nëse të shikojnë në një se ato e din çfarë kanë, unë fal zemër. Se ato e din çfarë kanë në shtëpi, kupton? Kjo është. Unë për sa kohë se kam pas problem me onën, me babin, ose ku di unë, me ca njerëz, me mamin, me i thënë që jam në kafe me Gimbon me Mateon, ose me Gim, me Brikenën, dashurin e vet dhe me shokun e vet, s'kam pas problem, edhe s'kam pas problem edhe sikur të vinin në tavolinë me i taku, fare, zero. Përkundrazi, unë e thënë, nuk e di a ishe ti a di që e thashën që shoqëria ime, unë kam pas momentin që kam qenë në gjumë, edhe mami im ka qenë me shoqet e mia, ose shokët e mi të pi kafe, kupton? Po, shpirt, shoqënia, varet edhe çfarë shoqënie ki shpirt, a vëren? Varet çfarë rrethi ki, çata njerëz me kënë shoqënohen. Shoqënia e shoqënisë tonë kush janë, apo kupton? Po, unë nuk përzihem me shoqërinë e shoqërisë time. Shumë rrallë herë mund të jem bërë me shoqe, shoqeve të mia, jo me shok tjerë s'bëhet fjalë. Maksimum me Joluenën që nga i fejuari vet edhe jo shok, po çun i da hallës. Me sa kështu dhe.